Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me dy rrugë kryesore të zgjimit shpirtëror, çfarë të bëni dhe 7 tipe. Këtë do ta ndaj në 3 pjesë. Pjesën e parë në lidhje kush janë dy rrugët kryesore të zgjimit të shpirtit. Pjesën e dytë, si ndikon energjia në trupin ton, dhe pjesën e tretë, disa tipe që t'ju ndihmoj që të ecni rrjedhshëm në rrugëtimin e zgjimit tuaj. Le të fillojmë me pjesën e parë. Kush janë dy rrugët kryesore? Tash jemi të ndërgjegjësuar që ne jemi në evaluimin jo vetëm të tokës më, por duke i qenë se dhe ne jetojmë në këtë tokë, është dhe evaluimi i qenies tonë njerëzore, për të cilën ne në shkallë ose në nivel kolektiv ne jemi të ndërgjegjësuar, ne kuptojmë se çfarë po ndodh në globin tonë, por që ne jemi të ftuar tani që të lidhemi me veten tonë. Dhe midis është që ajo që kuptojmë është një energji e paparë ndonjëherë, një energji e shpejtë, një energji dramatike dhe që të gjithë po e shikoni. Ajo që dua t'ju tregoj është që ne jemi në tranzicion, duke u shkëputur nga bota e vjetër dhe duke filluar në krijimin e botës së re, për të cilën është bota e qytetarisë, bota ku të gjithë ne të jetojmë të lirë në barazi vllazëri, sepse ne jemi qenie humane, shoqërore, të krijuar nga krijesa dhe të ndërlidhur me njëri tjetrin. Fakti që një beb vjen në tokën mam dhe ndihmohet dhe fillon mëson dhe do të krijoj, është vetë misioni i shpirtit. Dhe çfarë do të arrijmë me këtë mision të shpirtit? Që do të shkojmë diku. Çfarë do lloj që ka ndodhur me ne, çfarë do lloj që i kemi arritur në këtë moment, është që ju jeni lidhur me shpirtin tuaj, sepse shpirti juaj mori mësimet, ndryshe mund të quheni dhe si shpirtra të vjetër, edhe me të drejtë, sepse kemi një eksperiencë, pra, gjatë rritjes tonë, në jetën tonë, dhe kjo është që herë të vonë, misioni i shpirtit është që ne do të mësojmë, dhe erdhë me shpirtin, dhe me shpirtin do të shkojmë. Pra, duam apo nuk duam, pavarësisht se çfarë ka ndodhur, bekojni këtë rrugë që jeni këtu, sepse keni planuar ndryshimet kohore, keni planuar të ndiqni shpirtin tuaj. Dhe çfarë ndodh? Kur ne planojmë të ecim me rrjedhën e ndryshimeve kozmike në frekuencë, pra jo vetëm në rritjen tonë, si qenie në një nivel më të lartë kolektiv të këtij shekulli, por edhe në dridhjet tona, në atë çfarë ne shpirti na sjell, është që kur ju keni arritur, pra, zbulimin se çfarë keni kaluar, ose që po ndodh me ju, ose po kaloni, ashtu sikurse edhe në këtë moment, ajo që ju në momentin që lidheni me shpirtin tuaj, është që keni një energji të shpejtë, pra ndihet në trupin tuaj, dhe kjo është në këtë moment që të gjithë ju që jeni zgjuar ndjeni dhimbje në trupin fizik, pra ndjeni, por që në vetvete trupi juaj ka një lëvizje të shpejtë, të shkurtër, por të shpejtë, sa duket sikur trupi juaj po shpërthen si një bombë, ose më saktë edhe ndjehet e tillë. Rruga e parë është që ju jeni të lidhur me energjinë kristalore.
ju jeni të lidhur me energjinë e afatit kor, për të cilën është energjia e evolucionit të qenies tonë njerëzore, dhe në këtë rast, jo vetëm të tokës mëm që është në evaluim, por dhe ne jetojmë këtu, dhe ne e ndjejmë këtë energji, dhe kjo është ju jeni të lidhur me këtë energji. Edhe pyetja është, për kush është kjo energji kristalore që ndjehet në trupin tuaj? Ndryshe quhet dhe energjia, pra energji angjëllore, dhe kjo ka të bëjë me këtë që kjo energji është me dridhje të larta, pra kanë dhe të pastra, për të cilën shënim nuk janë të mishëruar në realitetin fizik. Pra janë larg, janë energji, dhe në këtë rast të kuptoni që fjala angjëll për të gjithë do të thotë që nuk e njohin, pra karmën njerëzore, atë që kemi krijuar ne si qenie njerëzore. Ashtu si kurse nuk e njohin edhe eksperiencën e jetës tonë. Pra kjo është vetë fjala angjëll. E gjitha që do të arrini është që ajo që ndjehet është si një energji që vjen në trupin tuaj, e keni vënë kur hapni dushin, që del uji me presion, kështu është dhe kjo energji kristalore, që e ndjeni ju në trupin tuaj, që keni një ndryshim të shpejt, që diçka e frikshme, diçka dramatike, diçka e papar, edhe është e vërtet. Pra trupi juaj e ndje më shumë, dhe kjo është ju keni probleme sa ju duket që po vdisni e tjera, pra që të gjithë krizë, pra jeni në krizë. Dhe kjo krizë jo vetëm që ndjehet në trupin tonë, po ndjehet edhe në botën e jashtme. Mësoni që ajo që dua t'ju tregoj, që ndërkohë që ju jeni të lidhur, jeni të prekur nga kjo energji, jeni prekur, dhe një shembull do t'i tregoj, kur isha para një muaji, si ta tregoj, kur isha para një muaji në Shqipëri për një vjetorin e nënës, unë fleta me motrën time të vogël në krevat doppio, dhe kur u krit në mëngjes motra ime, filloi të ankoheshe nga ana e shpatullës. Po më dhem shumë shpatula, nuk e di se qarë kam, dhe unë vësqesha sepse ajo nuk e di që ka këtë frekuencë të lartë të trupit tim, që ka ndikuar në trupin e saj, sepse rrezja ime e pastër, e energjisë pastër, është që unë jetoj në këtë tokë, dhe kjo është që energjia ime ndikoj tek, edhe çfarë shikoj te motra është më e qetë, do me thënë, edhe ajo është e lidhur me, sepse unë jam 62, ajo është 4 vjetë me vogël se unë, pra ka filluar të njohi shpirtin e vetë, pra misionin e shpirtit, pavarësisht sepse që të gjithë jemi unik, që të gjithë kemi vlerë, që të gjithë e dim se kush është mision, dhe ky mision drejtohet nga plot fuqia hyjnore, është zemra jonë, pra është ajo që ne dëgjojmë zemrën. Gjithsesi e tregova që kjo energji jeni duke e ndjerë, sepse realiteti jonë është ndarë në dy, pra në bota jonë në dy realitete, në njërin anë, pra janë akoma qenie njerëzore që qëndrojnë në rolin viktim, pa e ditur, duke vazhduar me gjërat që kemi parë nga të parët, dhe këto vazhdojmë akoma, ose bën gjërat si duan të tjerët e tjera, dhe pjesa tjetër është që jeni lidhur me shpirtin tuaj, keni bërë një punë të mrekullueshme, dhe ndoshta jeni një pjesë nga ju që jeni yje të zbritur në tokë për të shërbyer, të nderoni jo vetëm tuaj, por dhe tokën mëm, dhe në këtë rast është energjia kristalore e pastër që nuk e njeh karmën e vjetër, por që ne më tregojmë me dritën tonë që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës,
për të lënë gjithçka që nuk na shërben atje pa gjykim, pa kritik dhe të vazhdojmë përpara. Dhe kjo është shënim që një njerëzore për të cilën jemi, pra bëjmë gjërat si duan të tjerët, shoqëria, pra nga ana e njashmërisë, nga ana e impulseve të egos, pra për të cilën nuk është identiteti jonë, është jeta që jetojmë në pavërtetësi, dhe kjo është që ka krijuar lëndime dhe vazhdojnë akoma për një pjesë që ndoshta nuk e ndjejnë, por që e kuptojnë që në botë po ndodh diçka, dhe ajo ftesa e kësaj kohe. Po për ju personalisht, kush vjen në këto video, që jeni të lidhur në këto video, ju jeni të lidhur me shpirtin tuaj. Dhe ajo që të jeni të vëmendshëm është që qenia jonë njerëzore e ka të vështirë të punoj me këtë energji. Por gjithsesi, rruga e dytë është që ndërkohë që ju jeni zgjuar me shpirtin, është një energji e shpejtë. Çfarë do të thotë? Për një moment të shkurtër, në momentin që ju pranoni në mënyrë vullnetare të lidheni dhe të drejtojnë, të vazhdoni drejtimin e shpirtit, për një kohë shumë të shkurtër, energjia juaj lëviz, dhe kjo është, pra keni një rritje të shpejtë në trupin tuaj, energjia lëviz. Edhe pse ndjeni simptoma fizike, jo fizike, pra qoftë mbi ngarkesë mendore, qoftë edhe në brendësi të trupit tuaj, sa çdo gjë, po pra ndjehet e frikshme, ndjehet sa po kujtoni që po vdisni e tjera, gjithsesi e keni vënë re, ndoshta shkoni në mjeksi sepse atë njini. Dhe për një pjesë shënim nuk ka asgjë që bëni kontroll, sepse në fundit mund t'ju dalin dhe sëmundje që janë të grumbulluar nga stresore, që janë të fshehura në trupin tuaj. Gjithsesi nuk kam gjë me mjekësin, por shënim, ju që keni analiza që ju dalin mirë, ju jeni të zgjuar me shpirtin dhe ju do të vazhdoni. Nuk është unë ju motivoj, por unë ju tregoj që ka dhe një mënyrë tjetër të bukurisë së jetës për të arritur në vërtetësinë tuaj. Dhe kjo është që ju të jeni të vëmendshëm që energjia në trupin tuaj rritet shumë shpejt për koeficienti i dritës, sepse keni merrni këtë vetdjesim, prandaj jeni këtu. Dhe e dyta është të qëndroni optimist, sa më shumë optimist të qëndroni, dhe duke ju drejtuar shpirtit juaj, ju do të arrini apasapi në realizimin e dëshirave, ëndrave tuaja, për të realizuar dhe manifestuar atë pse shpirti ju solli këtu. Qëndroni optimist, jetoni më momentin tani, ku ju drejton shpirti për atë që ju bën ju që të ndjeheni mirë. Por shënim, ndërkohë që ka është një energji e shpejt, pra ndjehet që ju jeni, pra në trupin tuaj, por lëviz diçka, është dhe rrokullisja. Dhe kush është rrokullisja? Që ju me të vërtet do shkëputeni nga identiteti juaj vjetër, dhe ky identiteti vjetër kërkon jo vetëm të lirojni nga çdo gjë, nga e kaluara juaj, por dhe nga eksperienca e jetës tonë. Pra lërja një shpirtit, ne ndihmojemi dhe vetëm vjeni atë që vjen shpirti juaj për të shkëputur nga identiteti i vjetër. Pjesa e dytë, si ndikon kjo energji, pra energjia kristalore dhe energjia e shpejt, që është në këtë shekull energjia e ujorit. Ujori është në vete, duket si elementi ujit, por është elementi ajrit, ka të bëjë shumë me mendjen tonë. Pra ne do të arrim në këtë, kush është zgjuar me shpirtin, do të arrim në ekuilibrin midis dy energjive që kemi, dy mekanizma që kemi në trupin tonë, mendja, energjia mashkullore, elektrike që ne vazhdojmë, jetojmë në këtë jetë, dhe ne do të punojmë për të jetuar, por tani për atë që ne kemi vlerë, dhe ndërkohë energjia femërore që është në shpirtin tonë, në brendësi që ne nuk e shohim me syrin tonë, quhet metafizike, kuantike, dhe në këtë trup janë 7 chakrat, ku zemra është astrale, është zemra që mban misionin dhe drejtimin tonë, dhe troç është zemra që është kur ju vazhdoni ndiqni shpirtin tuaj, ju do të lidheni me Zotin tuaj, sepse që të gjithë ne jemi krijesa të krijesës, dhe në këtë rast të kuptoni që
këto dy energji, pra që të dyja energjit, që do të thotë dhe energjia e ujorit, që e vëdicet për nga Zoti, pra në universi jonë i bolqëm, është një energji e shpejt, është për evolucionin ton, pra dhe ne si që një njerëzori, si to ka mëm që është në zhvillim, në fillimin e fazës së saj, çdo gjë, po në lidhje po ndikon në krijesat, në bimët, në kafshët, në rrënjë, në minerale të tjera, ashtu sikurse edhe në qenien tonë njerëzore, pra ka një ndikim, është një fillim i ri, në një epokë e re, dhe quhet dhe ndryshe epoka e shekullit 21, epoka e një rrugë më madhështore, për të cilën ne do të arrim që të kujdesemi për tokën mëm, se sot për sot është kjo jetë këtu, kjo tokë pjellore, ne do të kujdesemi dhe jo ta shpërdorojmë, jo ta shkojmë dëm. Gjithsesi, të kuptoni që çfarë ndjehet është sistemi jo nervor. Pyetja është, kus është sistemi jo nervor? Sistemi jo nervor, do të jap një foto që ta kuptoni, është që shipeni trupin tonë, kështu e ka krijuar krijesa. Koka, gjithë këto si tela, këto janë pra nervat tona, dhe po kështu, pra trupi është marrë nga pjesa, më falni, nga pjesa e poshme, pra kurrizi, bishti, deri në kokë, ashtu si kurse një pjesë të këmbëve ta tregoj që i kemi edhe të këmbët që vazhdojnë të duar të këmbët, më falni, shifini këmbët. Okej, këto janë pra sistemi nervor, ashtu si kurse ne t'jap dhe një pjesë tjetër të duarve. Ja dhe duart ku i kemi që të gjitha këto, pra janë të lidhura e sistemi jo nervor. Ky sistem nervor është që kap impulset, pra që ndjehet, pra nuk kemi të mbi ngarkuar nga koka apo dhimbje të trupit fizik, pra sistemi nervor është i lidhur nga gishtat e këmbëve deri në majën e mollxat e duarve, pra është i lidhur në të gjithë trupin ton, siç u tregova, dhe ka të bëjë me atë që kap impulset tona shpirtërore, pra ne jemi lidhur me këto energji, me dy energjit, pra qoftë energjinë angelore, kristallore, ashtu si kurse edhe energjia inovatore, shpejt e ujorit, ne jemi të lidhur, pra, dhe këto impulse, pra impulset e shpirtit, pra që ndjejmë në shpirt, që mund të jenë bllokimet, që ndjeni dhimbjet, pra janë dhimbjet që ne ndjejmë, ku ndjeni në trup, në shpatulla, në zemër, në organe, që të gjithë jeni unik, apo të raskapitur, pa fuqi të tjera, është që këto impulse që ju ndjek, pra impulse shpirtërore, ne i marrim tani si impulse fizike dhe si në kokë ne kemi 5 shisat, ne shikojmë, ne dëgjojmë, ne nuasim, ne shijojmë, ne prekim, pra janë këto shisat, pra aty që ne ndjejmë, pra kjo është shisa e 6, ajo që ne ndjejmë në brendësi, në impulset e shpirtit, pra dhimbjet tona i sjell në trupin ton, pra kjo bën që ne i të ndjejmë, jo vetëm pra sistemi nervor, jo vetëm të ndjeshëm në brendësi, pra ato që ne nuk shohim, po që ndjejmë që kemi dhimbje, dhe kemi vënë dhimbje zëm në veshka, ja bën. Pra e ndjen trupi, pra në këtë rast e jep impulsi brendshëm i shpirtit, e jep në trup fizik dhe ti e shpresë, ne jemi me frekuencë më të lartë. Pra një dhimbje, dhe kjo është që e merresh energji, dhe kjo ndjeshmëri mund t'ju vi me ngarkesë, edhe me ngarkesë mendore. Gjithsesi, për të qetësuar sistemi nervor, pra si që tregova, është që unë do t'ju jap disa tipe, dhe kjo është pjesa e tretë, 7 tipe. E para është që të gjithë ne duhet me të vërtet të bëjmë masazhin e këmbëve. Përse, sepse ju tregova që sistemi nervor fillon nga gishtat e këmbëve, mollxat tona, pra gjithë trupi, si që tregova në pozë. Ajo që të kuptoni, nervi, sistemi nervor, nervi fillon, pra, ju e dini, në qoftë se jeni duke gatuar, edhe diçka ju bie një nxet, kush reagon? Reagon trupi, pra do të thotë që preket, pra sistemi nervor është që jemi të lidhur, dhe mollxat, në qoftë se prek e zëm një diçka që të nxet, bum, direkt reagon, pra janë impulset, janë nervat,
indet nervore. Mësoni që ajo që do t'ju tregoj është një pozë, quhet poza e flutrës, është yoga, ju ftoj që të filloni për të qetësuar sistemin nervor, uluni, dhe kjo është poza i ka kapur këmbës, shqipësi ka kapur me molzat, sepse dhe këto ndikojnë dhe i bën masazh këmbe. Ndërkohë, është për të qetësuar dhe sistemi nervor, bëhet një ngritje e këmbëve, pra është poza e flutrës quhet, pra ngrihen këmbët lart, bashkohen, pra ngrihen sipër, si që ke i ngrek në këtë formë. I ul, pra si që ke duart kështu edhe e ngre. Gjithsesi që të gjithë ju jeni, unë kam bërë video për yoga, kam bërë disa, pastaj e lash për arsye sepse shpirti më drejtoi në rrugë tjetër, por unë i vazhdoj edhe sot tek kësaj dite. Unë i kam çdo mëngjes edhe ushtrime çdo ditë, ushtrime të ndryshme. Gjithsesi ju keni bëni atë që sepse trupi juaj, muskujt janë shumë të ngurtësuar dhe për këtë të filloni pak nga pak me 30 sekonda dhe për ushtrime të lehta që trupi juaj fillon të çlirojë energji dhe kjo ndihmon, pra ndihmon që të rrjedhë energjia në kanalet tona, sepse trupin ton kemi edhe meridianet, pra që do ja u tregoj në vazhdim. Mësoni që kush janë meridianet, unë gjithmonë kam bërë video, por që ta dini. Shikoni trupi jon, pra ky është sistemi nervor komplet, to janë indet tona. Dhe pra gjithçka është me meridianet, shihni këto pika, këto janë të shpatullave deri në trup, edhe në krah, gjithë pikat janë meridianit që lidhin janë kanalet të energjisë, që lidhin dhe dërgojnë, transportojnë energji në çdo organ të trupit ton, duke e marrë nga shtylla kurizore, që janë 7 chakrat, dhe këto shpërndajnë, dhe këtu janë dhe 12 meridianet kryesore që lidhin organet tona, pra kanale të shpërndarjes në energjisë. Dhe në këtë rast, duke bërë pra tjetër foto, shihni, këto janë dhe 12 meridianet, shihni trupi jon, nga koka te këmbët, nga duar, këto pikat janë kryesore që lidhin, pra çdo lloj nga këmba te koka me organet tona, pra meridianet janë që lidhin organet tona me çdo gjë që qarkullon në trupin ton, kanalet të energjisë. Dhe në këtë rast, duke qenë se trupi është i ngurtësuar, do të thotë që mezi lëviz energjia, pra mezi lëviz, dhe ku ka dhe bllokime, ka dhe dhimbje. Prandaj ju ftohet që të bëni, filloni ushtrimet e jogës, për atë që ju keni mundësi, dhe apasapi çdo ditë nga pak, do të jeni në gjendje që të krijoni trupin e mrekullueshëm. Është koha, sepse është koha juaj. Pra a doni të krijoni ato që kërkon shpirti juaj, kjo është higjiena e shpirtit. Ndërkohë është prekja me gentiles. Kjo do të thotë që ndërkohë ju uluni si që Diana, dorën e maj bireni në zemër, dorën e djathtë sipër. Dhe në këtë rast ju ftoj të bëni mantra. Ju keni mantra tuaja, por gjithsesi pak është me qëllim që të qetësoni sistemin nervor, çdo gjë do të shkojë mirë, gjithçka është mirë, gjithçka punon për mua, se dhe unë e lejoj të punoj për mua, unë do të vazhdoj të ndjek rrugën e shpirtit, shpirti im më do dhe e di më mirë se unë, se çfarë është e mirë për mua. Pra, duke bërë këtë, ju është që jepni trupit tuaj informacion, pra shpirtit, pra sistemit nervor e qetësoni. Dhe kjo është po kështu këtë mantër, kur shkoni dhe në dush, ju e dini që uji është vital, uji është shërues. Kur shkoni në dush që dilni, që lajni, si e ndjen trupin, pra edhe në dush mund ta përdorni këto lloj mantre, pra ose duke parë në pasqyrë dorën e majt, po ju tregoj disa mënyra që duke i përdorur këto mantra, ju sa herë që keni sistem nervor, pra që ndjeni pa energji, që ndjeni që kërkoni ndihmë, jo sigurisht duke përdorur këto mantra, ju i jepni mendjes tuaj, sistemi tuaj nervor, pra nga shpirti, sinjali nga shpirti shkon në kokën tuaj, në mingarkesën tuaj, pra për të qetësuar sistemin nervor, sepse jemi të lidhur. Pra nuk jemi vetëm të njëanshëm me mendjen, por jemi dhe me shpirtin ton, dhe kjo është
ju bën që edhe në dush të prekni trupin, masazhojni trupin, apo ju si përdorni, çfarë përdorni kremra ose çdo gjë, pra prekeni trupin, pra. Kjo është masazhi i butë i trupit tuaj me qëllim që kur keni një ngarkesë të sistemit nervor të përdorni këtë. Tjetër është, sigurisht të filloni lëvizje të buta në lidhje me jogën, që të gjithë po të ngriheni në mëngjes, hapini kratë, e ndjeni se si është trupi i ngurtësuar, pra fillo zjeroj mushkrit, bëje këtë, ktheje, po kështu keni ushtrime të jogës, Facebooku jep shumë ushtrime, sigurisht që keni edhe që japin njerëz, ashtu sikur se kam dhënë unë në këtë kush është rëndësia e jogës, apo dhe disa ushtrime, gjithsesi që të gjithë jeni unik, por të filloni me qëllim që të çlironi muskujt, pra të mos jenë të ngurtësuar, sepse ngurtësimi i muskujve bën që energjia të mos rrjedhë leshën, pra të fryma që ju merrni e tjera. Gjithsesi që të gjithë është duke lëvizur pak nga pak me ushtrime të pakta, pra 2-3 ushtrime, 4 ushtrime çdo ditë nga pak, të jeni të sigurt që ju jo vetëm që lironi, pra lironi nga sistemi nervor, që jeni të mingarkuar, por ju jepni dhe trupit tuaj një mrekulli, një shëndet, pra një mërqenje të mrekullueshme, dhe trupi është i tij, sepse trupi është elastrik, trupi është veçërues, trupi është i shëndetshëm. Dhe këto është shpirtin, ku ju drejton shpirti, ju i arrini. Tjetër është sa më shumë ju bëni këto mësimet, këto ushtrimet e jogës, aq më shumë energjia rrjet kudo në çdo qelisë të trupit tonë, pra në meridianet, se meridianet janë kanale që lidhin organe me organe të tjera, pra funksionin e trupit tonë. Tjetër është numri 4, frymëmarrja e thellë. Edhe për këtë unë kam bërë shumë video, është metoda 4-7-8, 4 e merë, 7 e mban, 8 e lëshon, është i vjen kufjet në vesh dhe ndjek atë, si që tregon, si që dëgjon, keni video, gjithsesi ju keni dhe video kudo, jeni unik, ku doni të ndihni. Tjetër, shembulli i dytë është keni metodën 4 numërime e merë, 4 numërime e mban, 4 numërime e lëshon, me lehtësi, pra me ngadal frymën, dhe ndërkohë e mban. Sigurisht unë nuk mund të gënjej, bëheni praktik 3 minuta, vendose, filloj me 3 minuta, vendose zilen, orën, çfarë ke, dhe filloje këtë, nuk mund të gënjej, sepse e kam dirë vetë, ka qenë e vështirë, por duke e praktikuar, vjen që merret frymëlishëm, dhe jo vetëm kaq, por unë çdo mëngjes, jo vetëm që bëj 9 herë e marr, 9 herë e mbaj, 9 herë lëshoj, gati 10 numërime, pra 10 gishta se kështu i kaloj, dhe kjo është rri dhe mendja, rri në, pra trupi, rri në momentin prezencë, dhe ndërkohë edhe atë të qenit, pra të shpejt, kështu 108 numërime, se është numri im 108, numri është numri im, dhe në fund të telefonit e kam numrin 108, gjithsesi po kështu e bëj edhe në ulem në rrënjët e pemës, edhe sa më djegin undët, sigurisht çdo ditë unë nuk mund të gënjej, kjo është praktika ime, kjo është mrekullia, që të jesh angjëll i pastër, nuk është e lehtë, është një proces i vështirë, por është procesi më i mençur dhe më i mrekullueshëm për të arritur në jetën e dashurisë pa kushte, të dëmshurisë, të minjojës, të falënderimit, dhe ku çdo gjë, dhe pse jetoj unë në këtë realitet, ashtu sikurse shumë angjëllor kristalor që kanë zbritur në tokë, ne nuk ndikojmë, ne po jetojmë jetën e mrekullueshme. Është një jetë e mrekullueshme, dhe pse ka luftra, kriza, asgjë nuk ndodh pa qëllim. Pra jini të vëmendshëm. Tjetër ushtrim që do t'ju jap është në lidhje me frymëmarrjen. Siç jemi, siç është Diana, merr avash, me frymë, pra aq sa ta çosh deri në frymë, dhe sa mushkrit nuk kanë më oksigjen. Pra frymë, avash, duke fryrë barkun, duke çuar në fund të barkut, aq sa nuk ka më oksigjen.
dhe mbaje aq sa ke mundësi, çfarë ndodh? Në njërin krah, kur ti merr frymë dhe e çon deri në fund të barkut, ju aktivizoni nervin vagus. Dhe nervi vagus është, që t'ja tregoj, është shife. E kemi që të gjithë. Dhe kjo na lidh me energjinë e brendshme të shpirtit. Pse? Nga fryma, pra duke marrë frymë nga goja, do të shkoj deri në bark. Pra mendoz, këtu janë zorët tona e merat, pra shkon deri në fund të barkut, dhe kjo quhet fryma si e bebit. Pra fryni barkun, edhe në momentin që ne aktivizojmë, pra marrim frymë dhe e mbajmë, aktivizohet dhe në këtë rast krijohet një ekuilibër midis shpirtit dhe mendjes. Po ndërkohë, në momentin që ne e mbajmë, aq sa ne e mbajmë, pra u aktivizuar. Tani, në momentin që e lëshojmë, është që qetësohet komplet, pra që e lëshojmë, është edhe sistemi jo nervor, pra i trupit fizik, pra nervi vagus ka të bëj shumë me energjinë tonë të brendshme shpirtërore, ndërsa sistemi nervor ka lidhje komplet si trup fizik. Gjithsesi, kjo është që ju ndihmon që me të vërtet ta bëni në rast se e ndjeni që keni një sistem të ngarkuar dhe kjo ju liron. Shenjë tjetër, pra tip tjetër është të lidheni dhe të tokëzojni me tokën. Pra që të gjithë unë kam shëruar trupin, shpirtin tim në natyrë, unë jam ulur në rrënjët e pemës, unë kam ecur zbathur, unë edhe sigurisht dhe nga njerë e zbatë edhe mbesën time, edhe të vazhdoj, janë këto mrekulli, sepse i bën trupi, i bën shpirti vetë, dhe ndërkohë është me këmbë zbathur, të shtriheni në tokë, të uleni në pemë, të përqafoni pemë, të kapni lule, balë, çfarë të doni, sepse është që ju qetëson, pra tokëzojeni, dhe kjo është me të vërtet është një, për mua të paktën është shërim, unë e kam shëruar veten më tepër në natyrë, dhe ndërkohë edhe nëse jeni në shtëpi, edhe nëpërmjet jogës është ky lloj tokëzimi, ju tregoj disa ushtrime të tjera, dhe kush janë shipe nëpërmjet jogës. Ky është tokëzim, sepse janë dhe këmbët edhe duart. Kjo është poza e fëmis, ashtu sikurse edhe kjo pozë tjetër e shihni këtu. Ndërkohë, pra jeni të tokëzuar, pra duart dhe këmbët. Gjithsesi të kuptoni që kjo ju qetëson sistemin tuaj nervor, ashtu sikurse e shihni që jeni të ngarkuar dhe jeni në shtëpi, pra ke një ngarkesë të sistemit, pra ndjesh, nuk ndjesh mirë, shtrëngojeni duart. Një minutë shtrëngojeni fort, pra me sytë mbyllur shtrëngojeni fort, përqëndrojeni në këtë edhe lëshojeni direkt dhe kjo ju qetëson. Tjetër, ajo që dua të tregoj është një pozë tjetër që doja të tregoj me mbesën time. Dje unë kujdesesha për mbesën edhe zakonisht e urdhate se e mësoj që të bëjmë yoga bashkë. Dhe midis fotove që është dhe kjo, shifeni. Dhe disa kam qeshur, vetëm se shifeni. Kjo është poza që do ta tregoj në vazhdim, poza e bebit. Tani, faktikisht, është një pozë që ishte se është pak me rruf, dhe është koha, dhe ndoshta dhe ju e ndjeni që është koha e griprave, pra viruset e gripit, ose të hojkors, si quhet ato, të luleve, që gjithsesi të kuptoni që nuk është e nevojshme të përdorni ilaçe të tjera. E di çdo të thotë që të kesh edhe këtë e përdor dhe të mbesa, ta lësh që trupi ta bëj këtë, sa më shumë ju lëshoni gëlbaz ose çfarëdo lloj gjëje, sepse vjen që ndjehet,
aq më shumë trupi juaj ju çliron. Po kur ju përdorni me këto ilaçe që përdorni, ju e ndaloni, pra nuk e lejoni trupin të pastroj. Gjërat do të ndodhin, ne jemi që njerëzore, ne jemi nga atmosfera. Lërini gjëra se trupi është veçërues. Pra besoni në trupin tuaj, sa më pak shqetësime të keni, aq më shumë trupi juaj ju sjell gjëra me lehtësi, ju shëron ju, dhe në këtë rast, këto janë praktika të higjienës të shpirtit tuaj. Nuk i keni dëgjuar nga mjekësia. Mjekësia ju jep ilaçe për të cilën që ju besoni në to, dhe në një moment do t'ju shëroj, do t'ja sjellë atë, por më pas në kohë të mëvonshme do të ndjehet pasoja që do t'i sjellin trupin tuaj, sepse ndikon, pra janë të lidhura me kimikate, jo vetëm me bimë mjesore, por dhe me kimikate. Pra ndaj besoni në trupin tuaj, sidomos ju që jeni të lidhur me zimin e shpirtit. Ju po rritet energjia juaj. Lëreni shpirtin dhe çdo blokad që ju keni nga e kaluara, apo çdo lloj stresi, çdo lloj energjie të urtë në zonët e barkut, se është e kaluara jonë, dhe në mendjen tonë që janë besimet, kufizimet, hipnotizimi që na kanë bërë të tjerët, duke marrë atë edhe për të bërë si duan të tjerët, nuk është truri jonë. Sigurisht që kemi dhe një pjesë nga vetja jonë, por ne ndihmojmë, dhe kjo është duke ndjekur shpirtin, shpirti punon me tani. Çfarë ju vjen tani, ju çon në të nesërmen. Ndërsa mendja vazhdon me të kaluarën. Jeta që ne jeton është drejt, shkon përpara, por ne nuk e kuptojmë dhe duke rrim mbrapa. Universi është energjia lëviz. Energjia, çfarëdo lloj që ne kaluam, është atje. Nuk mund ta ndryshojmë. Ne transformojmë për ato që ne do të ndjejmë, që na i sjell shpirti, me qëllim që të vetëdijsohemi, dhe kjo na bën që me vullnet, duke lejuar atë çfarë shpirti na sjell, të arrijmë në energji, të lirojmë energjinë, dhe në këtë rast po flas për sistemin nervor. Pra energjia të lëvizin në meridianet tona, sepse janë kanale që lëvizin energjinë dhe lidhin organe me organe e tjera që të funksionojmë në mënyrë të shëndetshme. Ndërkohë është që të gjithë të qëndroni optimist, dhe në këtë rast të kuptoni që përsa kohë ju ndiqni shpirtin tuaj, vazhdoni me qëllimin e shpirtit tuaj, ku ju drejton shpirti juaj, dhe sa më pak ju të kujdeseni që të mos shqetësoheni, aq më shumë ju e lejoni që koeficienti i dritës tuaj, sepse ne ndihmojmë, janë energjitë kristalore, kjo energji e shekullit të evoluimit, jo vetëm të tokës më, por dhe të qenies tonë njerëzore, ne ndihmojmë, dhe sa më pak të shqetësoheni, aq më shumë ju rritet koeficienti i energjisë, por shënim. Ne jemi në këtë kohë, ne jetojmë në këtë kohë, dhe përsa kohë ju keni probleme me sistemin tuaj nervor, pra nuk ndjeni akoma në energjin tuaj, në fuqin tuaj, jeni të vëmendshëm, se ndërkohë që shpirti, se ju jeni duke vazhduar higjienën e shpirtit, ndërkohë që shpirti bën punë, është aura jon, trupi jon, jo vetëm që ka 7 chakra, dhe unë ja u kam treguar, kush është, se ndoshta jeni dikush i ri, pra kjo është që ne jemi pra kur jemi të ullur në meditim, apo çdo lloj çfarë ju bëni, këto janë 7 chakrat tona, dhe këto ngjyrat janë ngjyrat të ylberit, dhe kur i keni kështu jeni të lidhur, pra jeni në veten tuaj, janë 2 energjitë që vinë janë në ekuilibër. Ndërkohë është shihni kjo e fundit, është pra atmosfera që ne jemi lidhur me universin, dhe këto ngjyrat, pra 7 ngjyrat të ylberit, si 7 ngjyrat e chakrave tona, është edhe në midis tyre, kjo ngjyra e verdhë është aura e mendjes, që do të thotë kur ne mbaj një mendje të mbi ngarkuar, jo optimiste, pesimiste, pra vazhdoj me mendjen, çfarë ndodh? Sistemi nervor, pra nuk
nuk ke energji, pra nuk ndjesh mirë, ndjesh e stresuar, nuk ke energji, pra nuk je në atë që është kërkon shpirti juaj. Dhe kjo është keni sistemi juaj nervor është që ju krijon dridhje, kocka ty dhe çdo lloj, pra jep impulset nga ana fizike si ju i keni se jeni unik. Mësoni që të kuptoni në qoftë se ju ndjeni, pra ndjeni që keni këtë sistem, sepse mendja ndikon në sistemin ton nervor, pra në atë që tregova, dhe në këtë rast, në qoftë se ju e keni, pra jeni jo optimist, vazhdoni akoma me pesimizëm, atëre ju lutem disa praktika, uluni me veten tuaj dhe në momentin nëse je në shtëpi ulu, mbylli syt dhe pyete mendje e para, pyete mendjen tënde. Pra duke qetësuar veten, pyete mendje çfarë fjale do të sjellë nëse je ngarkuar, pra ndjen që je ngarkuar, ulu, merr frymë, mbylli syt, merr frymë edhe pyete mendjen. Çfarë do të ndjeli? Bëni praktik, ju lutem, sa që keni probleme me mendjen tuaj, me qëllim që ta qetësoni dhe ta bëni zakonin tuaj. Do të arrihet që ju do të lidheni me shpirtin, jeni me veten tuaj, mendja nuk do t'ju sjellë asgjë. Pse? Sepse ti i kërkove mendjes, pra je vetëdijshme, i kërkove mendjes të sjellë fjalë dhe fjalë nuk do të vi. Pra në momentin që ju jeni të mbi ngarkuar, ky është një praktik. Tjetër është që merrni po kështu, si që tregova dhe më parë, merrni frymë thellë dhe përdore pra mantra t'ulu, merr frymë thellë dhe përdor afirmime, poime, mantra për të cilën ju qetësojnë sistemin nervor dhe në këtë rast siç u thash, e qetëson sistemi se është vetja jote. Çdo gjë do të shkojë mirë, gjithçka është mirë. Gjithçka punon për mua, se dhe unë e lejoj të punoj për mua. Unë do të gjoj shpirtin, se shpirti e di më mirë se çfarë është e mirë për mua. Pra duke i thënë këto gjëra, çfarë ndodh? Ti e qetëson mendjen, sepse shpirti punon tani dhe mendja qetësohet të thotë, kjo nuk dashka, të merka me këtë. Atëre vazhdo dhe ju jeni të hapur në univers, jeni të vëmendshëm, pra e qetësoni sistemin nervor. Tjetër është nëse ju keni ngarkesë, përsëri dorën e djathtë në kokë, dorën e majtë në zemër, edhe kjo rri me veten tënde, thjesht me shpirtin, me zemrën tënde, edhe kjo qetëson sistemin nervor. Tjetër është përqafoje veten mrekulli, shife në pasqyrë, shife në vete, ose dhe ku je ulur, përqafoje veten dhe duke qenë kështu, çfarë ndodh? Ti po përqafon shpirtin tënd, zemrën tënde, edhe sistemi nervor qetësohet. Pra, të kuptoni që të gjithë në fund të tunelit ka dritë. Ndërkohë, tjetër pozë që t'ja u jap është me të vërtet, kjo është një pozë mrekullueshme për të ulur, quhet poza e bebit, dhe prandaj ja tregova dhe me mbesën time, është e vërtet, por mbesa nuk e uli kokën sepse me zimert e frym, po e kishte anë si që u tregova foton, dhe në këtë moment kur ju uleni koka juaj, pra dhe këtu është edhe pjesa e sistemit nervor, se ja u tregova, ajo që tregova, nervi vagus nga koka tek zorët tona, çfarë bën? Ju uluni dhe përdorni mantrën për të cilën jeni të hapur në univers, i dorëzojeni shpirtit dhe i thua vetes, unë lëviz gjithçka që nuk më shërben, si në zorët e barkut, pra truri zorëve të barkut, emocionet, ashtu edhe në hijet mendore. Ju jeni që të gjithë unik, dhe në këtë rast, duke që në këtë pozë, pra duke që në të ullur, çfarë ndodh është që ju do të arrini të imagjinoni, pra në qetësi të imagjinoni kush janë besimet tuaja që ju pengojnë ju, kush janë zakonet tuaj që ju pengojnë, kush është varësia juaj, pra që e ndjen që vjen nga shpirti juaj, shpreje. Pra ndoshta është e zëmë, po marr një varësi, ndoshta i varur nga ex-partneri, po marr këtë rast.
Atëre ullu, edhe thuaj vetes tënde, sepse je ullur në këtë post, që unë jam gati, me qetësinë e shpirtit, unë jam gati që gjithçka që kam kaluar me ex-partnerin ta fal, ta lë atje se është e kaluara ime. Unë mësoj prej gabimeve dhe nuk i përsërit ato. Se çfarë do të ndodhi më pas, unë nuk e di, ju mund të dhe të bashkojni me eksin, mundet dhe jo, varet ku ju rriteni me shpirtin, po mora këtë shembull, ose me sëmundjen tuaj, që unë jam gati dhe e hapur në univers që të filloj të çliroj çdo lloj blokade e të energjisë që më është gangre në trupin tim, me qëllim që të arri në një shëndet, në një trup të shëndetshëm dhe në shërimin tim. Pra që të gjithë jeni unik, çfarë kërkoni në lidhje me zakonet tuaja, në lidhje me besimet, në lidhje me varësit, që të gjithë ku ju pickon, ku është shpirti juaj, përdoreni. Ndërkohë është sa më shumë ju optimist qëndroni, optimist, edhe atere ku në cep ka pengesa, më besoni. Duke besuar, sepse çdo gjë punon për ju dhe është mantra, dhe kjo do të kaloj, çdo gjë punon për mua, se dhe unë e lejoj të punoj për mua, pra në momentin që ndjeni këto, aq më shumë ju jeni të qetësuar nga sistemi nervor. Pse? Sepse ju e alini në dorë shpirtit. Shpirti shëron mendjen. Dhe kur mendja është e shëruar, ka shëruar edhe trupin tuaj, pra sistemi nervor. Dhe kjo është që ne do të arrim në ekuilibrin që quhet të krijuar nga krijesa, ekuilibri magjisë së pastër të gjithçkaje. Pra ne jemi të ndërlidhur, çfarë unë bëj vjen ke ju. Kjo energji që unë jap vjen tek ju. Ju e ndjeni si ju e ndjeni. Dhe me kë rezononi, ndiqeni. Por mos harroni, edhe e fundit është tipi, jepini vetes paqe, jepini vetes butësi, jepini vetes kënaqësi. Që do të thotë sa më shumë ju të jeni të butë me veten, ju jeni të mrekullueshëm, ju jeni komplet, ju jeni të dashur, ju jeni me vlerë, ju keni gjithçka, ju merrni frym, ju jetoni, ju keni këtë trup të mrekullueshëm që është i shëndetshëm, elastik, veçërues, dhe të arrini që sa më të qetë të jeni me veten tuaj, aq më i qetë është dhe sistemi juaj nervor. Mësoni që duke ndjekur shpirtin ton, sa më shumë ju të lidheni me energjinë femërore, me brëndësinë, me burimin e energjisë që e thrisni Zotë, univers, që të doni, ja t'ju jap një pamje. Kjo është, shipeni këtu, kjo është energjia e zeza, që shikoni, është me natyrën, është energjia femërore yin dhe e bardha është energjia maskullore yang, gjithsesi të kuptoni që ne jemi të lidhur, është dhe poza tjetër, shipeni me, kjo ishte me në natyrë, kjo është sepse jemi të lidhur, kjo është me sistemin tonë, pra diellor, qellin e madh, universi madh, por në këtë rast në anën është energjia femërore yin dhe energjia maskullore yang, dielli. Pra ne jemi të lidhur dhe kjo bën që duke qenë të butë me veten, ne të krijon lidhjen, pra sjellim në ekuilibër këto dy energji dhe kur mos harroni se nëse ju keni shqetësime e bën mendja. Prandaj jeni të thirrur që çdo ditë nga pak duke përdorur higjienën e shpirtit, hap pas hapi, ju vetëm që lironi, pra që lironi me sistemin tuaj nervor, pra jeni të qetë, por ju filloni të lini energjinë angjëllore, sepse ju fillon shpirti t'ju drejtoj, të shikoni, pra impulset shpirtërore shprehen me impulset në botën e jashtme dhe ju jeni të vëmendshëm për atë se çfarë po ndodh me ju dhe pas hapi ju arrini në bukurinë e vërtetësisë së jetës kush ju jeni, sepse prandaj ju solli shpirti tuaj për të arritur në shpirt të lidhjen, jo vetëm me dy energjit, por për një pjesë nga ju dhe me lidhjen e zemrës, dhe ky është afati i mrekullueshëm i vazhdimit të këtij shekulli që pas hapi ne do të arrijmë të krijojmë tokën e re, botën e re, ku të gjithë jetojmë në liri, në paqe, në dashuri, pavarësisht se çfarë po ndodh. Përsëri ne jemi në botën e qytetarisë, në botën ku të gjithë jemi të lirë, të jetojmë në tokën mëmë që na ka dhuruar krijesa, kudo jemi të lirë për ta jetuar.
asgjë nuk vjen dhe Roma nuk u ndërtua për njerë, dhe ne nuk e se do të shërojmë për njerë, por apas api duke ndjekur shpirtin, do të arrim në bukurinë e jetës. Sigurisht, unë po të vazhdoj dhe më tepër videon, mua do më zjatet shumë, por unë do të mbyll dhe një gjë do t'ju tregoj. Planeti Jupiterit ka hyrë në shenjën e Gaforës, për të cilën Gaforia është që kujdeset për shtëpin, kujdeset për veten, pra për shtëpin, për familjen, pra për siguri, për gjithçka, dhe është planeti i prosperitetit, i zjerimit e energjisë, i fatit ton, i mençurisë, dhe ndoshta ju e ndjeni që jeni në këtë kohë. Gjithsesi, ne do të vazhdojmë së bashku dhe me mua. Mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.